Ton prej shkaqe që i ban musliman që kenë mos marveshe njani prej qetir an fanatizmi njerës të veçant apo në mendimet veçant njani prej neve i cili thot valla une nuk e marrë fetvan viç pi filanit dije se ki s'ka mundësi mu bashku me musliman pararësie se aj e ka ngushtu rrugën që Allahu ja ka gjanu na nuk kena drejta me thonë si une dinin e Allahut e marrë vetëm pi filanit por vetëm nëse donë me thonë këtë fjalë ki e guzim dhe drejta me thonë që une e marrë mendimin vetë prej pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nëse donë me thonë këtë fjalë ki e drejta me thonë që i veç pi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam por arsye se njërë që i kanë arë mas pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe njëherë e kanë qëllu e dhe njëherë kanë gabu shka ku i mos marveshjve të cilët ekziston mesin e muslimanve për arsye se njerëz janë përcaktu në marrjen e fetvave në marrjen e mendime njerëz të veçantë thojnë une nuk e marrë veç pi filanit apo nuk e marrë veç pi halanit po besimtari duhet me thonë une e marrë hakin ku ta gjenjë une e marrë dëvërtetën ku ta gjenjë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na transmetohet një tregim me Burejrën si besoj se shumica e gjemotit edhe din që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pas një lufte, pas që i mur plaçkat e luftës, i la me një vend, rojen e këtinve plaçkave e la e Burejrë. E Burejra natën duke rujt, erë shejtonin fotografit njerit dhe i tha, jeba Burejrë, jam udhëtar ka metë në mesin e rrugës, jam dhe fukara, m'jep diçka, a pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ja pat ndalu me i dhonë. Tha smuj me dhonë se kjo malli musliman, tha po jam i shkret, që s'kam kur gjon edhe ju kajt su kur që din aj mu kajt e Burejra prej rahmetit mal që i kishtë në zemër i dha pak e dha mësëm hajde mo kur us gjun më njët shkoj e Burejra të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe i tha ja Rasulallah ngarë qështu qështu tha edhe apet ka me talë mos i jep në ditë e natë apet shejtoni erë të Burejrë edhe e Burejra e zunë tha ka dalë ndalo tja merë dhe pronë dhe poja që ata që i madhave më dhave pak e ngrona dhe apetu në qiqan ka merë tha smuj me dhonë se parasije se për nga meri sasëm nga ka ndalu tha edhe sonte edhe mo kurzvi tha smuj smuj kjo amoli muslimanve tha kur mo zvi edhe ja kujtoj këtë disa thonje që i ka thonë për nga meri sasëm për gjennet edhe për gjennem edhe ja zbuti zemrën ja mund një pjesë erë të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha ja Rasulallah mashtroj apet mor tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha apet ka me tarë mos i jep tha jo vallah si të mvejnë e mëntret e nërsën ka po edhe aja apet midis natës erë të Burejra apet poli ja ke kapi e Burejra për dore po thot jo vallah mo nuk qloj pa të qupep të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam si ka mundësi shejtoni mu taku me pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha shlëm s'po du kur gjon shlëm, ja ja tha unë e kam vendos me qute për nga meri sasem që ti që tri natë si mush me men a mo a i s'pe di se shejton tha shlëm, tha ki për ngrejnë e Burejra për qonte për nga meri sasem tha shlëm se kam e të mësu diqka si ta thuj shketa kur mos ta komu na të di tha mëson mësimi ishte i shtrejnë të shok të për nga meri sasem e si do mos të Burejrë si do mos të Burejrë tha mëson tha nëse para se me ra me flet e kënon ajetul kursi Allahu lajt tha kur me mu e s'ki e mu taku tha e të shko shkoj të për nga meri sallallahu alajhi wasallam i tregoj tha për nga meri sallallahu alajhi wasallam sadaka ke wa hua ke dhub tha të vërtetën e ka fol ama janë rëndzak një herë një mërën vet e ka fol të vërtet edhe pi këtu u bon sunnet pi këtu u bon sunnet që para se me ra me flet me kënu ajetul kursi njoni thot po api shejtonita ja po për arsije se për nga meri sëllasem e pëlqej nëse një vepër e pëlqen për nga meri sëllasem jetë sunet pra për shiqon që si shemurën edhe fetfon mendimin e shejtonit nëse ka qilu pra atë muslimoni nuk duhet bëhet fanatik nuk duhet thoe une viç fi filonit man po ja mere a gje ku ta gjenjsh hakin për arsije se hakin është më i shtrenjtë se çdo send.